Bulgaria dhe Izraeli janë kundështarët e radhës të kombëtarës U21 të Kosovës. Synimi është arrijen në rezultate pozitive nga këto dy ndeshje, shtuar këtu faktin se të dyja përballjet luajnë në tokën dardane. Pavarësisht mungesave, selektorja Frim të Vërljani pret që futbolistët të japin maksimumin në fush. E për këtë ka edhe një mesazh të fuqishëm. Presim prap ndeshje të forta edhe pse kemi mungesa, sepse përveç Lindonit edhe Elvisit cilët janë operu para 3 muaj edhe mungojnë, sa ere mungon edhe Andi Hoti, mungon Abner Hasani, mungon Miljot Abdyli, dhe më thonë shkak pilendimeve. Kemi mungesa, mirë po, kjo është mundësia për disa tjerë që s'kanë qenë të ftuar, shftohen, kanë mundësin me dëshmën livadë, po jo në vërmediume. Toki tregon se si qëndron situata me Ermir Rashicën, futbolistin e fundit që nga Kosova ka lojtë e Shqipëria U21. Tyre është e kanë mundësin me zgjedhë, këtë janë interesa personale, sidomos janë të ndikun nga menadzerat e tyne, dhe ne nuk mund t'i ndalojmë. Ata që zgjedhin këtë rrugë, është burnore, me thonë, e kom zgjedhë ta, dhe kësa e herë, dhe me thonë, ka 10 deta 2 që s'ka këtë përgjigje, dhe nëse i ka dalë emrin listën e Shqipërisë. Së në të ndalojmë askend, gjithë kush që zgjedhë për atje, veç duhet me kom burë dhe me thonë, po, kom zgjedhë me lu për Shqipërinë, sepse për ndryshe së një nalëm. Dhe tjetër është që nuk më ketë vend garantumë për askend, e nëse u garantojnë të Shqipëria, është të nërë. Dera nuk do të jetë e hapur të dardanët, as për talentin e Malishevës, Drilon Hazrolaj. Jo, Driloni ka zgjedhë rrugën e vetë, edhe Driloni për të kune jo, për të tjertë nuk e di, me mua ka kry. Kapiteni Valjon Zumberi dhe sulmuesi Ardi Tahiri shpresojnë që pikët e plota të mbesin në vendin tonë. Po besoj që këto në Kosovë këna me pas në lojë shumë atë njësë, këto lojmë edhe të shpia, edhe shka tjetër, edhe besoj që këto shkojnë me fitore. Shpresoj që do t'i morën 6 pikë në këtë ndeshje, në Bulgarinë, si që po më lojën e kalume, kemi qenë në avantaj dhe minutet e fundit, dhe një mos kujdesje vogël, morëm gollë minutet e fundit, por shpresoj që në këtë në vendin tonë, do t'i poshtim ata. Kosova U21 fillimisht më 17 nëntor takohet me Bulgarinë, teksa pas 4 ditësh me Izraelin, në kuadër të kualifikimeve për kampionatin evropian.